Në fshatin e Devollit, mshehtësia e korrikut nuk falte. Era nuk lëvizte as gjethin e ullirit, dhe pluhuri i bardhë ngjitej në këmbët e zbathura të Anës. Ajo ishte një fshatare e thjeshtë, me duar të ashpra nga puna dhe një shpirt që digjej më shumë se dielli i kësaj fushe. Burri i saj, Gjergji, ishte një njeri i mirë, por i heshtur. Punonte në Thesali për muaj të tërë dhe kthehej vetëm në dimër. Në shtratin e tij, dashuria ishte rutinë, një detyrë që kryhej shpejt, si të mjellësh dhentë. Ana ndjehej e uritur, por jo për bukë. Urtej një prekje që të dridhte gjakun, një zjarr që ta digjte atë thatësirë brenda saj. Komshiu, Petriti, ishte ndryshe. Ai punonte tokën e tij me këmishë të zhveshur, dhe dielli e kishte lyer lëkurën e tij me ngjyrën e mjaltit. Kur kalonte pranë saj, sytë e tij ngeceshin tek ajo më gjatë se ç'duhej. Dhe një pasdite, kur era e Devollit u qetësua plotësisht, ajo nuk mundi ta mbante më. Ndërsa burri ishte në fushë me bagëtinë, Ana hyri në shtëpinë e Petritit duke lënë derën gjysmë të hapur. Petrit, i tha me zë të mbytur, më ngroh. Më ngroh siç di vetëm ti. Ai nuk foli. E mori për dore dhe e çoi në dhomën e gjumit, ku erëza e sanës së thatë përzihej me djersën e tij. Atje, larg syve të fshatit, ai nuk nxitoi. Ndryshe nga Gjergji, Petriti dinte të priste. E puthi në qafë, në shpatulla, në ato vende që burri i saj i kishte harruar. Ana ndjeu si një lumë i nxehtë i përshkonte trupin. Ajo nuk merrte dot frymë nga dëshira. E tradhtoi burrin e saj jo me një akt, por me një ringjallje. Në ato minuta, ajo u ndie grua, jo vetëm një fshatare. Por në çastin kur Gjergji hyri në shtëpi, para se dielli të perëndonte, Ana e kuptoi realitetin. Ai u ndal në mes të dhomës duke parë rrëmujën, duke nuhatur erën e një tjetri. Por Gjergji nuk bërtiti. Ai uli kokën, mori çantën e tij dhe i tha me një zë që ia ngriu gjakun. E dija, Ana. E dija që do të ndodhte. Por të fal. Sepse unë, këtë verë, nuk kam punuar në Thesali. Kam qenë në shtëpinë tjetër të fshatit, me gruan e Petritit. Ana mbeti pa frymë, por këtë herë jo nga kënaqësia, por nga ai boshllëku i thellë, më i ftohtë se çdo dimër i Devollit.